جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فلنرحم الله سبحانه وتعالى بشندت صلوات تشوفش ببيغمبير صلى الله عليه وسلم بفاميلنا تيم بشوكتا تي ذن بجيث هطات سلت بسون روغنا تي ديرين ديتن اجكيمت. Nga edukata dhe morali që muslimani duhet ta ketë me Allahun subhanahu wa taala, s'ka dyshim se është edhe të punuarit me librin e tij, me Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ata çdo musliman e ka obligim ta zbatoj dhe t'i nënshtrohet urdhave të Allahu xhelle xhelaluhu dhe shpallës të cilën Allahu subhanahu wa taala ka zbritur në Kur'an dhe në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se gjithna së rasmi në gjykimin me Kur'anin, me librin e Allahu Gjellë Gjellalu, po sa jemi prej atyre të cilët e gjykojmë me Kur'an në jetën tonë të përditshme. Kur'ani është sistem me cilën muslimani duhet a jetoj jetën e ti, në familjën e ti, në punën e ti, me fëmijët e ti, në treg, në rrug, në xhami dhe jashtë xhami dhe kudo që tjetë. Kur'ani është sistemi i përsosur të cilën Allahu Gjellë Gjellalu hu e ka zbrit për muslimanin. Edhe muslimani duhet ta zbatoj atë në çdo rast, në çdo moment. Nga se i vetmi libër të cilën Allahu xhalla xhelaluhu e ka bërë obligim vetes e tij ta ruaj deri në ditën e gjykimit dhe e ka bërë obligim që të punojmë me ta deri në kiamet. Dhe Allahu subhanahu wa taala na ka ndaluar t'i japim përpasi mendjes tonë, edhe t'i japim përpasi epsheve tona para fjalës së tij Gjelle Gjelaluhu dhe para sunetit e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Thetë Allahu Gjelle Gjelaluhu, ja ju halledhina amenu, o ju të cilët keni besuar, la tu qaddimu bejne jedej lahi wa rasulih, mos jepni përparsi diçkaje para fjales se Allahut dhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Wa tëkullah dhe keni frikë Allahun, inë Allahe semiun alim, se me të vërtet Allahu Gjelle Gjelaluhu është ai cilin dëgjën dhe është i gjithdituri. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala thot për fadlin e të punuarit me Kur'anin edhe të zbatuarit e tij në praktik, ma kana li mu'minin, thot Allahu, nuk i takon një besimtari, wala mu'minatin, dhe asnjë besimtare, idha qada Allahu wa rasuluhu, në të cilën Allahu xhalla xhelaluhu gjykon, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, nëse Allahu subhanahu wa ta'ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjykon për një çështje, an yakuna lahumul khira, që të ketë zgjedhje të drejtë apo të kërkojë zgjedhje të drejtë përveç zgjedhjes që cilën ka zgjedhur Allahu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij. An yakuna lahumul khira min amrihim, që të bëjnë zgjedhje tjetër në çështjet e tyre. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu, e kush prej juve, apo kush do ai i cili, nuk i nënshtrohet dhe i bën gjanah Allahu subhanahu wa ta'ala në gjykimin e ti, faqad dalla dalalan mubina, më të vërtet është në një humbje të vërtet, është një humbje të qartë. Për ata Allahu xhalla xhelaluhu na bëf prej atyre të cilët gjykojnë me librin e Allahu xhalla xhelaluhu në çështjet tona në jetën tonë të përditshme. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala i ka kritikuar edhe Allahu xhalla xhelaluhu i ka nënçmuar, apo me thënë më ndryshe, nga mos sjellja e mirë me Allahun dhe mos edukata ndaj Allahu xhalla xhelaluhu është mos gjykuarit me ligjet e tij. Për ata dhe Allahu xhalla xhelaluhu i ka kërcënuar apo ka përdorur fjalët më të mëdha të devijimit për ata të cilët nuk gjykojnë me librin e tij. Allahu xhalla xhelaluhu thot: wa man lam yahkum bima anzal Allah, dhe kush nuk gjykon me ata të cilën ka zbritur Allahu, fa ulaika humul kafirun, ata janë pabesimtar, wa ulaika humul zalimun, kurse në ajet tjetër thot
ومن لم يحكم بما انزل الله ذا تات سيلت نوك زبر نوك جيكوين ما تاتش كازبريت الله فاولئك هم الظالمون اتاين ظلم شار واولئك هم الفاسقون ذا اتاين فاسيكا اتاين جنها شار ده مثلا نتجيث راستت الله جل جلاله كثان سا اتاين تدفيور اتاين تهمبر اتات سيلت نوك جيكوين ما ليبرين الله جل جلاله Veç asaj, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, njëna prej shkaqeve që ka përmend që prej shenjeve të kiametit, është edhe mosgjykimi me librin Allahu xhelle xhelaluhu, i ka bërë që Allahu subhanahu wa taala të çojë varfni dhe të çojë luftra në tokë. Për ata pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem thotë, "Wa ma hakamu bi ghayri ma anzala Allah." Dhe nuk e ka lanë të gjykuarin të gjukuarit me ato që ka zbrit Allahu Gjelle Gjelalu, vetëm se Allahu Gjelle Gjelalu do të qaj në atë popull varfni, vetëm që Allahu Gjelle Gjelalu do të qaj në atë popull thatësi, edhe ne jemi ata të cilët sot përjetojmë që në mesin e muslimanve, kur një herë nuk ka pas ma shumë varfni, kur një herë nuk ka pas fatkeqësi dhe bela në mesin e muslimanve, vetëm se e ka lanë të gjukuarit në librin e Allahu dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veç asaj, a i cili nuk gjykon me librin e Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu gjelle gjelaluhu ka thonë se a i dhe ta jetoj një jetë të zëmt, a i dhe ta jetoj një vjetë të vështirë, edhe në ditën e gjykimit Allahu gjelle gjelaluhu, Allahu në rujtë, ka me nxalë të verber. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa men a'ra dhe anë dhikri, dhe kush ja këthen shpinën të përmendurit tim, kush ja këthen shpinën fjales time, librit të ti, fa inna lahu ma ishe të ndanke, ata apo ai person me të vërtet do të ketë jetë të zëmt, wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, edhe në ditën e gjykimit do ta ngjallemi të verbër. Qala rabbi lima hasharatni a'ma wa qad kuntu basira, thot o zot, pse më ngjallë mua të verbër kurse në dynja unë isha ai cili shehja, unë isha ai cili shehja me dy sytë mi. Kjo nga se ja ka kthyer librit Allahu Gjelle Gjelalu u shpinën dhe nuk ka gjykuar me librin Allahu Gjelle Gjelalu. Allahu na ruajt nga këj përfundim. Allahu Gjelle Gjelalu na bëf prej atyre të cilët gjykoj me librin Allahu Gjelle Gjelalu hu në gjithë gjithë qështje, qoftë ajo e madhe apo e vogël. Gjithashtu, prej edukatës dhe moralit që muslimanit duhet të ketë me Allahu Gjelle Gjelalu, është ti mbështetimi Allahu subhanahu wa taala. Ti mbështetimi Allahu Gjelle Gjelalu hu në gjithë qështje. Nga se të mbështrejt të rritë në Allahun, të regon se ne me të vërtet e duam i Allahun, se ne me të vërtet kemi nevoj për Allahun Gjelle Gjelalu, edhe faktikisht ne kemi nevoj për Allahun, subhanahu wa taala, në gjdo moment dhe në gjdo qështje, për ata Allahu i ka lëvduar besimtarët, kur ka thonë, wa ala Allahi fatawakkalu, edhe tek Allahu mbështetuni nëse ju me të vërtet jeni besimtar, nga se të mbështrejt të rritë në Allahun është prej cilësive, prej cilësive të besimtarit të sinqert me Allahun Gjelle Gjelaluhu. Gjithashtu, Allahu Subhanahu Teala thët suratul Anfal, innamal mu'minun, thët më të vërtet besimtar janë ata të cilët, idhe dhukir Allahu wajilat kulubuhum, kur përmendrit Allahu, thët ju tërqethen edhe ju dridhen zemrat e tyre. Wa idhe tuljet alejhim ajetuh, e nëse ju lexohen atyre ajetet e Allahu Gjelle Gjelaluhu, zadet hum imana, ju shtohet atyre imani, wa ala rabbihim jetë vakelun, edhe të gëzoti i tyre ata mbështeten. Kja është prej cilësive të besimtarit që duhet a ketë në edukatën e ti, në sjellën e ti, në raport me adhurimin ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu. Gjithashtu, të mbështeturit në Allahu Subhana wa Taala, është një prej cilësive që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur që në umetin tim kanë me hi njerëz, 70,000 njerëz në xhenet si shkak të mbështeturit ndaj Allahu xhelle xhelalu. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të hyjë në xhenet, domethënë pa dhon llogari. Pa dhon llogari para Allahu xhelle xhelalu kanë me hyjë në xhenet. Allahu xhelle xhelalu me rahmetin e tij do t'i futë në xhenet 70,000 prej umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu siç ka ardhur në dy sahihat, në sahihun e Bukhariu dhe Muslimit, ka thonë jetë dhullul gjenne min ummeti, kanë me hynë gjenet prej umetit tim, 70,000 njerëz, bi gajri hisabin, pa dhonë logari. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe një hadithin, e gjatë,
e pyetën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pasi që ata diskutuan se kush kanë më qenë këta që kanë më hyrë në xhenet pa dhon llogari. Nëse dëshiron më qenë prej atyre që hinë në xhenet pa dhon llogari, saqë u kashe, i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, lutë Allahun t'jam prej atyre. Edhe tha ti do të jesh prej atyre. E pasi që u qu dhe një tjetër pas ukashës që të jetë prej atyre, tha ta kalaj ukashëja. Dietarët kur kanë folur për këtë hadith, edhe vazhdimisht për ukashën, kanë thonë pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u lut për ukashën dhe nuk u lut për këtë tjetrin, nga se historia edhe sakrifica e ukashës ishte shumë më e madhe dhe përfundimi i tij ishte me shahidllëk për Allahu xhelle xhelaluhu. Për dallim prej atij tjetrit që kanë thonë dietarët ka qenë prej munafikave. Allahu na ruaj nga nifaki. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur i përmendi cilësitë e atyre që hin në xhenet pa dhënë llogari, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, janë ata të cilët nuk la yastarqun, nuk kërkojnë me ibarukje. Kanë nevojë me ibarukje. Mirë, por nuk kërkojnë prej dikujt ndihmë, qoftë edhe me i lexu Kur'an. Po i lexojnë vetë Kur'an vetes së tij. Kërkojnë shërim vetë për Allah xhelle xhela pa pas nevojë me shkute hoxha. Wala yastarqun. Wala yaktawun. Al-kayjun araba do të thot apo njëna prej mënyrave të shërimit që ka qenë te popujt ka qenë edhe me kej, që do të thot me zhig. Është një lloj mjekësie popullore që është përdorur, që edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka mbrin, mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka urryr këtë lloj mjekësie ose këtë lloj përdorimi të shërimit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë wala yaktawun. Këta nuk kërkojnë këtë lloj shërimi. Wala yatatayyarun. E as nuk i paramendojnë gjanat në formë bystytnie. E as caktimin e Allahu xhelle xhelaluhu nuk e mbështetin në formë asaj çka ata inspirohen. Se kinë se nëse ndodh diçka ka më ndodh kështu. Nëse shkoj filan rrugë ka më ndodh kështu. Sikurse kanë shumë njerëz bystytnin në mesin ton prej njerëzve të devijuar dhe xahila që thonë nëse i kalon maca para kerrit, një macë zez duhet me kalu asaj rrugës se Allahu me stan ku me di çka ka më ndodh ose s'ka bereqet në rrugë. Për ata të mushrikt ka qenë e njohur e të tajur. E të tajur që ata e kanë shu disa pluma. Kur kanë nisë për me e vepru një punë ose për me e marë një rrugë, i kanë shu disa pluma. Nëse ata plumat kanë shku në anën e djathë, kanë thonë rruga jo në kërë ka mirësi. E nëse nuk ka shku në anën e djathë për në anën e majtë, kanë thonë daluni dhe mas shkoni se s'ka mirësi në këtë rrugë, apo ka me në ndodhë dishka. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kanë ndalu një gjanë tilë, apo është ndaluar në islam një gjanë tilë, apo njeri ju në këtë formë bjen në shirkë, Allah në rujtë. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë prej cilësive të atyre të cilët hynë në xhenet pa dhënë llogari, thotë wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Edhe tek Zoti i tyre mbështeten me mbështetje të sinqertë. Kjo është prej cilësive të atyre të cilët hynë në xhenet pa dhënë llogari. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala thotë wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Edhe kush i mbështetet Allahu xhalla xjalaluhu, Allahu i mjafton atij. Dhe sa mbështetës i mirë është Allahu xhelle xhelaluhu. Allahu subhanahu wa ta'ala na bëf për atyre të cilët i mbështetemi Allahu xhelle xhelaluhu, dhe në çdo moment, në çdo çështje, qoftë e madhe apo e vogël, sikurse sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ju kanë mbështet Allahut dhe i kanë kërku gjanat më të imta, më të thjeshta, më modeste, të cilat kanë pas nevojë për Allahun xhelle xhelaluhu, i kanë lut Allahu xhelle xhelaluhu pa i mbështetur dikujt tjetër. Pa u mbështetur dikujt tjetër. Për ata dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë nëse do të bjen shkopin e tokë dhe ke nevojë që ta afroj diku shkopin tënd në deve, ka thonë zbrit dhe merr vet. Kjo është më smiri. Kjo është më e dobishme dhe kjo është më e pastër për besimin tënd. Allahu xhalla xjalalu na bëf për atyre të cilët mbështeten në Allahut edhe sillni mirë me Allahun xhalla xjalaluhu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. ولكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين